Përshëndetje, sot do spjegojmë sinjale semaforike, të cilët janë sinjale vertikale, ndriçuese, dhe janë një nga mënyrat për rregullimin e radhës së kalimit në një kryqëzim. Kemi thënë që ka disa mënyra për të rregulluar një kryqëzim. Tashmë kemi mësuar rregullimin e kryqëzimit nëpërmjet tabelave të parësisë, por ka edhe dy mënyra të tjera me anë të cilave mund të rregullohet radha e kalimit të mjeteve në një kryqëzim. Dhe këto mënyra janë me semafor ose me policë trafik. E kemi theksuar dhe e në kaluar që nëse në një kryqëzim janë të treja mënyra të policit dhe semafor e tabela, më i fuqishmi nga të gjithë është polici dhe pastaj për nga fuqia vinë semafori dhe të tretët janë tabelat. Që do të thotë nëse në një kryqëzim ne kemi një semafor të kuq po polici na afton të kalojmë, ne absolutisht duhet të fillojmë lëvizjen, pasi thash që polici është më i fuqishëm, urdhri policit është më i fuqishëm nga tabelat dhe nga semaforët. Fillojmë nga semafori më parë. Ky është semafori normal i për automjetet, i cili ka tre ngjyra, të kuqe, të verdhë dhe jeshile. Me dritën e kuqe ne duhet të ndalojmë lëvizjen, me dritën e jeshile duhet të fillojmë lëvizjen dhe kur ndizet drita e verdh është do të thotë që makinat që drita e verdh i gjen brenda hapësirës së kryqëzimit duhet ta lirojnë sa më shpejt kryqëzimin. Makinat që pas janë futur me dritën e jeshile ndodh që kur futen brenda të ndezë zonë verdhë, të gjitha këto makina që janë brenda hapësirës së kryqëzimit duhet ta lirojnë më shpejt, sa më shpejt kryqëzimin. Makinat që drita e verdhë që duke vajtur te kryqëzimi gjejnë të verdhën, duhet të ndalojnë përpara vijës së ndalimit. Dhe nëse e kanë të pamundur pasi e verdha shfaqet shumë vonë dhe ata tashmë e kanë shkelur vijën e ndalimit, në këtë rast ata duhet ta kalojnë kryqëzimin. Dhe fundit, nëse e verdha i gjenë të ndaluara makina, nëse makina e ndaluar para saj ndizet drita e verdhë, a kjo makinë s'duhet ta rifillojë lëvizjen. Po e përsëris dhe njerë funksionet dritës e verdhë pasi janë shumë të rëndësishme. Duhet të dimë ratë parë që drita e verdhë në ndryshim nga e kuqja dhe nga jeshilja mund të jetë fikse ose pulsuese. Ndërsa e kuqja dhe jeshilja gjatë kohës që punojnë janë fikse. Atëre, me dritë e verdhë, kuptimi i dritës e verdhë është ky. Të gjitha makinat që janë brenda kryqëzimit dhe është në kryqëzim është e verdha ndezur, duhet ta lirojnë sa më shpejt kryqëzimin. Mjetet që po vënë në kryqëzim dhe atje është shfaqur drita e verdhë, duhet të ndalojnë përpara vijës së ndalimit. Nëse drita e verdhë shfaqet aq vonë sa këto makina nuk e kanë të pamundur të ndalojnë përpara vijës së ndalimit, atëherë këto mjete duhet të kalojnë kryqëzimin. Dhe rasti i tretë të verdhës është që nëse makina është ndaluar dhe para saj shfaqet drita e verdhë, në këtë rast mjetet nuk duhet ta fillojnë lëvizjen. Duhet kemi parasysh tjetër që nga të tre ngjyrat, drita e kuqe mund të jetë nëpër masa më të mëdha se sa e verdha dhe jeshilja. Këto janë rastet e përdorimit, rregullimi i kryqëzimeve me semafor. Kuptohet që jo këtu, por në çdo rast të përdorimit të semaforëve, semaforët e një kryqëzimi janë të ndërlidhur me njëri tjetrin në mënyrë të tillë që të bëjnë rregullimin. Nuk ka semafor që të punojë në mënyrë të pavarur, pavarësisht tipit të semaforit të përdorur në një kryqëzim. Rastet e përdorimit. Semafori tjetër quhet semafor i korsis. Këto që shikoni këtu janë tre set bloqe të ndryshme semaforësh dhe janë dhënë si shembull për të treguar se sa lloj semaforësh ka. Mund të jenë këta, po mund të ketë të tjerë si këta. Në ndryshim nga semaforët e tjerë, tek të cilët ndizet një rreth i kuq, një i verdh ose një jeshil, tek këta semafor ka shigjeta me ngjyrat përkatëse të cilat ndizen sipas një radhe të caktuar. Për ta kuptuar mirë, duhet të dimë se këta semafor përdoren atje ku kemi korsi të specializuara, do të thënë korsi të të cilat ka shigjeta drejtuese. Siç duket nga figura, makinat e kësaj korsie janë të detyruara të kthehen vetëm majtas. Dhe të gjitha ato mjete që futen te kjo korsia këtu janë të detyruar të ecin vetëm drejt. Dhe në rastet kur kemi korsi të tilla të specializuara, për secilën nga korsit
vendoset nga një semafor i veçant, i cili nuk ka një red të kuq, një të verdhë dhe një jeshil, po ka një shigjet e cila përputhet me shigjetën që ka korsia ku semafori është vendosur, një shigjet të kuqe, një të verdhë dhe një jeshile, të cilat ndizen dhe kanë kuptimin njësoj sikur të ishte një red i kuq, një i verdhë dhe një jeshil. E vetëm gjë që tu ndryshon është se të gjitha makinat e kësaj korsie apo të kësaj korsie tjetër kanë punë vetëm me semaforin me të cilin i përputhen shigjeta. To makinat këtu e do zbatojnë vetëm këtë semafor. Do me thënë, do ndisen kur të ndizet jeshilja, do ndalojnë nëse është kuqja dhe do sillen si me të verdhën njësoj si me rrethin e verdhë kur të ndizet shigjeta e verdhë. Nësa kjo korsia tjetër, e cila ka shigjetën vetëm drejt, do komandohet nga ky semafor që ka tre shigjeta drejt me tre ngjyra të ndryshme. Prandaj, nga që se cili nga këta semafor komandon mjetet vetëm të një korsie dhe po e theksoj të asoj korsie me të cilën i përputhet shigjetat, këta quhen semafor të korsisë. Këto janë rastet e përdorimit. Shikoni, ndryshon lloji shigjetave në varësi të korsisë ku është vendosur semafori. Rastet e tjera të përdorimit dhe mënyrat e përdorimit të këtij semafori. Kemi thënë që korsit në një kare xhat mund të jenë për përdorim të përgjithshëm, që do të thotë një korsi mund të ecë në gjitha llojet e mjeteve, por mund të jenë edhe korsi të rezervuara, që do të thotë korsi për një lloj të caktuar mjeti. Dhe nëse në një kryqëzim apo në një kare xhat ne kemi korsi të rezervuara vetëm për mjetet e shërbimit publik, për autobusat, atëherë për këta mjetet e shërbimit publik vendoset një semafor i veçantë që shërben që drejton lëvizjen vetëm të këtyre mjeteve dhe një kohësisht ka të është i detyrueshëm vetëm për shoferat e këtyre mjeteve. Kuptohet që dhe ky semafor është lidhur me semaforët e tjerë. Që do të thotë, nëse ne kemi një korsi të rezervuar për autobus, atëherë për këtë korsi të rezervuar për autobus vendoset semafori për mjetet e shërbimit publik, i cili ka këto kuptime. Ka kuptimin e drejtës kuqe, ndalo, por e theksoj që shiritat pun ndizen me dritë bardhë, kjo është për të rifilluar lëvizjen, dhe kjo është e verat të cilët e tashmë ja kemi treguar kuptimet. Nëse korsi autobusit vazhdon pas kryqëzimit vetëm drejt, atëre do përdoret ky semafor. Por ka raste që korsia e mjetet shërbimit publik apo të autobusit nuk vazhdon drejt, po vazhdon djathas, por mundet që të vazhdoj edhe me të tre drejtimet nëse ka korsi të tillë. Dhe shikojmë këtu, korsia e autobusave vazhdon djathas, dhe këtu është vënë ky shirit i pjerë nga e djatha, ndezje të cilit tregon që duhet të fillojmë të kthehemi televizin, të fillojmë lëvizjen për kthimet nga e djatha. Dhe si thash, nëse ka korsi që nëse korsia vazhdon dhe drejt dhe majtas dhe djathas, ky është semafori plot që thon ktheu nga e majta ku ndizet ky shirit, ec drejt, ktheu nga e djatha ku ndizet shirit tjetër dhe ndalo ku ndizet shiriti horizontal. E theksoj që këta ku ndizet janë me drejt të bardhë fikse. Për mjetet? Këta janë semaforët për këmësor, të cilët normalisht vendosen të vënd kalimi i këmësorëve dhe bëjtë mundur regullimin e kalimit të rrugës nga këmësorët. Kuptohet që ky semafor të punoj duhet të jetë i lidhur dhe i programuar bashkë me semaforin e mjeteve, pasi duhet që të mbyllet rrugë mjeteve që të kalojnë këmësorët. Kuptimi i ngjyrave është i njëjtë, me të kuqen këmësorët nuk duhet të presin para se të kalojnë vijat e bardha, me jeshilen duhet të fillojnë lëvizjen, dhe me të verdhën duhet që kur këmësorët kundisë dhe verdhën dhe janë brënda vëndkalimin, janë duke e përshkruar vëndkalimin, duhet të kalojnë sa më shpejt për të liruar rrugën. Rastet e përdorimit të
semaforit këmësore. E njëta gjë, siç ka vend kalimi për këmësor, ka dhe vend kalimi për bicikleta dhe ndërtojmë pikërisht atje ku biciklistëve u duhet të kapërcejnë karrexhatën. Për këtë arsye, ashtu si dhe për këmësorët, vendoset ky semafor i cili rregullon kalimin e karrexhatës nga biciklistët. Kuptimi i ngjyrave është i njëjtë dhe kuptohet që këmësorët me jeshilën duhet të kalojnë, me të kuqen nuk duhet të kalojnë dhe me të verde nëse janë brenda vend kalimit duhet të kalojnë sa më shpejt. Rastet e përdorimit. Semaforët për biçik. Ky semafor që është për korsit të kthyshme, duhet kemi parasysh që përdoret në këto raste. Nëse duhet të ndërohet sensi korsive për arsye të ndryshme, për të përshtatur fluksit të qarkullimit, atëherë në një rrugë për shembull me 4 korsi, nëse ka fluks në ikje, atëherë shteti mund të bëjë të mundur që të bëhen 3 korsi për ikje dhe një për ardhje nga 2 me 2 që janë zakonisht. Dhe nëse ka fluks me ardhje, ato që ishin 2 korsi për vajtje, 2 për ardhje, shteti mund të ndryshojë sensin njërës nga ato dhe të bëjë 3 korsi për ikje dhe 1 korsi për ardhje. Kjo është e para. Dhe e dyta, mendoni një rrugë me 4 korsi për vajtje në dogan apo atje ku paguhet taksa e autostradës dhe në një ditë ku nuk ka fluks të rënduar apo në një periudhë që nuk ka fluks të rënduar, nuk kam pse të lihen 3 vende për pagesën e autostradës, po nga këto 4 korsi, vetëm në 2 nga këto korsi mund të paguhet taksa autostradës. Prandaj, ky semafor mund të detyroj makinat e 2 korsive të tjera të cilat nuk kanë vend ku të paguajnë taksën, të spostohen te korsit ku paguhet taksa. Megjithatë, për ta kuptuar më mirë, po ndjekim figurat. Duhet keni parasysh që këto treja, kjo pjesa këtu lart, është dhënë vetëm për të kuptuar dhe për të treguar simbolet që ka ky semafor dhe ngjyrat e secilit simbol. Kështu të treja të ndezura nuk mund të gjenden në asnjë mënyrë. Ky funksionon në këtë mënyrë. Mbi secilën nga korsitë e rrugës vendosen 2 apo 3 nga këto simbole. Dhe ne duhet të dim kuptimin e secilit simbol. Po filloj me radhë. Nëse mbi njërën nga korsit është ndezur kryqi kuq, do të thotë që ajo korsi është përmjetet e sensit tjetër që vinë nga krau i kundërt dhe ne absolutisht nuk mund ta përdorim të korsin. Jo, as të futemi, jo më të ndalojmë dhe të qëndrojmë nga korsi. Ne nuk duhet të jemi fare sepse ajo është korsi përmjetet e sensit të kundërt. Nëse mbi njërën nga korsit pulson drita e verdhë, atëherë duhet që makinat që janë në këtë korsin këtu duhet të spostohen në korsin djathtas, jo të kthehen djathtas. Thjesht duhet të ndryshojnë korsi, të kalojnë nga korsia ku janë te korsia më djathtas. Dhe nëse me njërin nga korsit dizet është ndezur drita jeshile, do të thotë që ne mund të vazhdojmë udhëtimin në atë korsi. Atëherë kjo, ku paguhet taksa autostradës, shteti mund ta mbylli dhe të punojë vetëm me eksporterin. Dhe për të bërë këtë, duhet që makinave të njërës nga korsit të thotë të kalojë te korsia ku është i paguar eksporteri. Kjo është një nga funksionet e këtij semafori. Thash që përdoret në rastet e rrugëve me korsi të kthyshme, por edhe në vendet ku paguhet taksa e autostradës apo në vendet ku doganore ku vullosen pasaportat, për mos përdorur shumë sportele në një ditë normale që fluksi nuk është i madh, ai mbyll disa pasportele dhe detyron mjetet e korsive që janë te sportelet e mbyllura të kalojnë në korsit e tjera ku funksionojnë sportelet. Semafori radhës është një semafor i tipit të veçantë. Të tre këta semafor, të tre këto punojnë me dritë të verdhë fikse dhe këtu duhet të ndalem pasi ne me dritë të verdhë pulsuese, më falni. Dhe këtu duhet të ndalem pasi dritë të verdhë pulsuese kishim të semafori parë që ne mësuam, semafori normal mjeteve, po pas kemi edhe këtu. Kështu që duhet i dallojmë nga njëra tjetra. Nëse të semafori normal mjeteve drita e bardhë kryen ato tre funksionet, në rastin këtu kur pulson tipi A, duhet të kemi parasysh që është thjesht një lajmërim për një rrezik të shtuar, për një rrugë ku ka më shumë rrezik dhe ne duhet të rrisim shkallën e kujdesit.
E theksoj që të tre këta semafor. Nuk është e thënë të gjejmë të tre të vendosur bashkë atë anës rrugës. Por, së bashku me semaforin normal të mjetave, anash ti bashkëngjitur me të ne mund të gjejmë tipin A, tipin B apo tipin C. Kur gjejmë tipin A, duhet të rrisim shkallën e kujdesit. Nëse te semafori normal i mjetave është vendosur dhe tipi B me një semafor që pulson me dritë të verdhë. Atëre, ky semafor shërben vetëm për mjetet që kanë dëmën të kthehen djathas. Dhe u thot, për para se të kthehen i djathas, duhet të jemni për parësi këmsove. Që do të thot, në kthimet nga e djatha, mund të ketë semafor që këmsor që kalojnë kare gjatën. Prandaj, këto mjete lajmërojnë që këtu përshka të afërsis apo të largësisë shumë të shkurtër që kanë me në kthimet nga e djatha, për të qenë të gatshëm që nëse atje ka semafor të japin përparësinë. Dhe tipi C është e njëjta gjë, nëse këtu nuk është vendosur ky semafori tipit B, por është vendosur semafori i tipit C, është e njëjta gjë dhe vlen për ata që kanë ndërmend të kthehen djathas, të cilët përpara se të kthehen djathas, duhet t'u japin përparësi biciklistëve që janë duke kapërcyer karrexhat. Ky është semafor i veçantë. Tashmë këtë e kemi shpjeguar dhe sinjalet e rrezikut, është një semafor që është zakonisht me dy drita të kuqe, që gjatë kohës që semafori funksionon punojnë në mënyrë të alternuar, njëra fike tjetra ndizet dhe pastaj ndërojnë vendet, vjet te kalimet në nivel. Në këto raste përdoret semafori i veçantë me dy drita të kuqe. Nëse barierat nuk janë gjysmë, po janë të plota, mbulojnë të dy anët e rrugës, dy të mëdha, atëherë ky semafor, nga që kalimi në nivel është më i sigurt për shkak të barierave të plota, mundet të gjendet me një dritë të kuqe, e cila rendezu gjatë kohës që kalon treni. Në të kundërt, semafori do jetë me dy drita të kuqe, të cilat, si thash, duhet të punojnë në mënyrë të alternuar gjatë kohës që kalon treni. E theksoj që ky semafor i ndezur për para makinës tonë do të thotë që duhet të ndalojmë për të kaluar treni. Dhe nga që ky semafor ka vetëm dy drita të kuqe, ne dhe kur kuptohet që kur ky nuk funksionon, do me thënë nuk janë ndezur drita të kuqe, atëre ne mundet të kalojmë kalimin në nivel, pasi këndizjet vetëm gjatë kohës që kalon treni dhe gjithë periudën tjetër nuk funksionon. Ky semafor përdoret jo vetëm te kalimet në nivel me apo pa bariera, po përdoret edhe te urat e lëvizshme, po njëkohësisht përdoret edhe te pika e embarkimit në traget apo në vendet që quhen rrezik nga rënja në ujë. Edhe këtu është një vend shumë i rrezikshëm, pasi hipja në traget duhet të jetë drejtuar, duhet të jetë sistemuar mirë trageti dhe pastaj të fillojmë të hipim, dhe kjo është pikërisht funksioni i këtij semafori. Semafor i veçantë duhet të kemi parasysh, për para se të shpjegojmë të, duhet të mendojmë një rrugë me kryqëzime të njëpasnjëshme, të cilat janë të gjitha të rregulluara me semafor. Dhe aty ku jemi ne, në kryqëzimin ku jemi ne, përveç semaforit normal të mjetave, me një rreth të verdh të kuq dhe jeshile, anashti mund t'jetë vendosur dhe ky semafor i veçantë, tek i cili gjithmonë mundet është ndezur vetëm një nga të tre simbolet dhe ku ndizet me dritë të bardhë fikse. Çfarë është nëse është ndezur 40? Nëse është ndezur 40 përpara makinës tonë, atëherë ne duhet të dimë që 40 është një shpeci e këshilluar, që në momenti që ne nisemi nga vendi ku jemi, po të zbatojmë të shpeci, po të ecim me 40, semaforin pasardhës do të gjejmë të ndezur me dritë jeshile. Pra, simboli paraqitur shpre shpeci të këshilluar, të cilën ne po të zbatojmë, gjejmë se kryqëzimi pasardhës të apur, apo semaforin pasardhës me dritë jeshile.
Por e theksoj që shpejtësia është e këshilluar, që do të thotë, nëse duam e zbatojmë, nëse duam nuk e zbatojmë. Ne mund të ecim më shumë se kjo shpejtësi, mund të ecim më pak. Por nëse ne ecim me shpejtësi që është ndezur, me simbolin që është ndezur, atëherë është kjo na bën të mundur që ta gjejmë semaforin pasardhës me drejtë jeshile. Te kryqëzimi pasardhës mund të jetë prapë një semafor i tillë me atë shifrë që ndezur apo me një shifër tjetër, të cilën përsëri nëse ne zbatojmë, kapim semaforin pasardhës me drejtë jeshile. Prandaj ky quhet semafor për të kapur valën jeshile, që do të thotë nëse zbatojmë të shpejtësinë treguar, ne mund të gjejmë semaforët radhë apo kryqëzime të radhë të hapura për të bërë të mundur një lëvizje më të shpejtë. Thash që përveç rregullimit të kryqëzimeve me tabelat e përparësisë, me semafor që sapo e shpjeguam, mënyra tjetër e rregullimit të kryqëzimeve është me policë trafiku. Polici trafiku, të tiri shgarkuar me rregullimin e radhës së kalimit një kryqëzim, ka disa pozicione fikse të cilat janë ekuivalente me dritat e semaforit. Çfarë bën semafori në një kryqëzim? Semafori në një kryqëzim bllokon makinat e një rruge dhe hap kraun e makinave të rrugës tjetër. Që do thotë, këto mund të presin nëse do kryjmë semafor dhe këto do kalojnë. Të njëjtën gjë bën dhe polici duke mbajtur pozicione të caktuara. Ky pozicion i policit do të thotë që mjetet që janë përballë policit dhe mjetet që janë pas policit nuk duhet të lëvizin. Ky pozicion për këto mjete përballë dhe pas është ekuivalent me dritën e kuqe të semaforit. Dhe në këtë pozicion të policit kalojnë vetëm mjetet që vijnë nga e djatha e policit ose nga e majta e policit. Dhe këto mjete që vijnë nga djata dhe nga e majta e policit kanë rrugë të lirë, mund të ecin drejt majtas ose djathtas. Kuptohet që edhe semafori, pasi kalon njëra rrugë, ndez dritën e verdhë për të dhënë kohë makinave që janë brenda kryqëzimit për të dalë nga kryqëzimi që të fillojnë lëvizjen makinat e rrugës tjetër. Pikërisht dhe polici, pasi kishte hapur një rrugë dhe kishte mbyllur tjetrën, tani merë këtë pozicion që është ekuivalent me dritën e verdhë të semaforit. Dhe ne e thamë që drita e verdhë u thot atyre që janë brenda kryqëzimit ta lirojnë sa më shpejt, ato që po vënë duhet të ndalojnë dhe ato që janë ndaluara me dritë të verdhë nuk duhet të rifillojnë lëvizjen. Pikërisht ky pozicion është ekuivalent me dritën e verdhë të semaforit. Nëse polici në fillim kishte hapur të rrugë dhe kishte mbyllur të rrugë, pasi ndestën, pasi ngredon e djatë dhe u lë kohë makinave për të liruar kryqëzimin, që ishte ekuivalente me dritën e verdhë, merr të pozicionin tjetër, vetëm lëviz, dhe ky pozicion bën të mundur mbylljen e rrugës që ishte hapur dhe hapjen e rrugës që ishte mbyllur. Tashmë do kalon. Këta nuk kalojnë më se janë përballë policit, këta janë pas kurzit policit e kanë rrugë të mbyllur dhe kalojnë. Këta që vinë gjithmonë nga e majta apo nga e djathta e policit dhe këta e kanë rrugë të lirë ose ekuivalente me dritën jeshile të semaforit dhe kur e ka rrugën të lirë, këta mund të ecin drejt majtas ose djathtas. Kjo është gjeta ku është për të treguar se kush sense funksionojnë, kush nuk funksionon. Sepse kjo makinë nuk ecë vetëm drejt, por mund të kthehet edhe djathtas, edhe majtas, edhe drejt, po kështu dhe makina tjetër. Dhe polici ka dhe i pozicion të veçantë. Shikoni, nëse ky polici këtë kraun e ka pasur të shtrirë në fillim të pozicionit tu. Kur e kishte të shtrirë të pozicionit tu, atëre do kalonin këta dhe këta. Është pak është figura që ne sapo kaluam. Është kjo figurë. Shikoni, krau është i shtrirë. Nëse polici këtë kraun e shtrirë, e merë dhe e sjellë me kënd 90 gradë me kraun tjetër. Atëre, e ka marrë kraun që këtu dhe e ka sjell me kënd 90 gradë me kraun tjetër. Ky kënd i këtu është 90 gradë, por theksoi që lëviz vetëm krau i djathtë i policit. Atëherë, kjo rruga këtu është përballë policit, është e mbyllur. Edhe kjo është e mbyllur se është pas kurzit të policit. Kjo që ishte e hapur kur krau ishte këtu, tashmë sjellja e krau para e mbyll edhe mjetet që vijnë nga krau i djathtë i policit. Dhe me këtë pozicion, ngelet të lëvizin, apo kanë rrugë të lirë, vetëm
mjetet që vin nga krau i maj i policit, dhe këto mjete që e ka rrugë të lirë, mund të kthehen djathas, mund të ecin drejt, ose mund të kthehen majtas. Këto ishin pozicionet e policit, por polici përveç se me pozicione mund të drejtoj qarkullimin dhe me dy komandat të tjera të cilat janë nëpërmjet birbilit. Mendoni një situatë sikur është një zjarr fikse apo një ambulancë e cila duhet kaloj në kryqëzim. Për të kaluar ambulancën ose zjarr fikse duhet që mjetet që po vinë në kryqëzim të ndalojnë të mos futen dhe njëkohësisht mjetet që në kohën që vinë ambulanca ishin brenda kryqëzimit duhet ta kenë liruar kryqëzimin në mënyrë që të jetë i bosh për të kaluar ambulancën. Për të bërë këtë shërben një fërshëllim e zgjatur e birbilit të policisë, e cila urdhëron të gjitha mjetet që po jenë në kryqëzim të ndalojnë për para kryqëzimit dhe urdhëron mjetet që janë brenda kryqëzimit të lirojnë sa më shpejt atë në mënyrë që të kaloj ambulanca. Dhe pasi kalon ambulanca, për të rifilluar lëvizjen të mjeteve që u dha urdhër për ndaluar, shërben dy fërshëllima të shkurtra të një pasnjëshme të birbilit të policit. Ky është dhe mësimi i semaforëve dhe i pozicioneve të policisë. Ju faleminderit.